gati tani për të gatuar, mirë se të gjej Albana dhe javë dhe muaj të mbar. Javë të mbar, muaj të mbar, gjithçka mbar, gjithçka mbar. Po të ke fillim të gjithçka mbar. Gosa ime u bëf edhe 100. Edhe 100 i na e lumtur, e lumtur, e lumtur që prej teje mësova më mësim. Për më tutje po ta zgjas më. Lëre. Jam shumë e lumtur. Pas ditëlindjen moj, goca jote, ditë po, ditën e punëtorëve. Po, ditë pushimi. Dhe pse ajo shumë punëtore. Kjo normal të ketë një nën si ti që ti rish mbi kokë edhe të mësosh shumë lera. Është punëtore vet. Unë them fëmia është brumi i fëmisë. Sepse shumë nëna janë gjithmonë jo shoqëria, po, të gjitha ndikojnë. Ka dash zoti që ka dalë fëmijë i mirë. Edhe 100 euro. Tek fëmia i mirë, unë sot e ambëltoj më çfarë, jo vetëm fëmin tim, por të gjitha matër dhe vanin me nisë shte, që zonja e ka kërkuar. Por do të them, gjithmonë kur them por, revania me nisë shte ka disa mënyra, ka disa mënyra, ka me qumësh, ka me kos, është me pet, sot unë e kam pa pet, pra, ne vazhdimisht do bëjmë mënyra të ndryshme. E kam sjell revanin gjatë këtij sezoni e kam sjell 2 herë revanin. Në forma të ndryshme. Sot kemi 27 me gjalp, ne kur themi gjalp, gjalp lufra, nuk i ndajemi gjalpit lufrës, thjesht unë kam më masive gjalpin. Sheqer, që të ëmbëltohen mira mbisat, kemi plurin pjekës, patjetër me plurin pjekës, sepse ndihmon në zbutjen, sikurse dhe në fryrjen e masës. Prandaj ne themi pluhur pjekës dhe sota është tjetër. Kan të përbashkëta, por jam edhe aq të kundërta. Me gjarpin lufra, unë zgjedh gjithmonë delikatesën, kurse me vezët të gata, nxjerrin faqe bardhë. Edhe shija, edhe gjitha, të gjitha, do të jetë pak të vezët të bata, ne shkojmë atë të kuqen e vezës. Disa thonë të kuqen, disa thonë të verdhën, ose puna pula vezën, veza pulën. Unë nuk e di, por unë i them që janë vezë shumë shumë të mira. Pastaj të tjerët merreni ju vetë. O zot, sa kari ku me jam sot. E shoh, po, pas ke një energji të madhe. Kam, kam. Atëherë, unë spostohem, luaj mend për këtë vendin tënd. Si kam mundsi të thonë anvisa ato ti do të marrësh vendin mi? Jo, po s'ka lidhje. Unë kam pak mandej vendin, kështu që këtu prap vendi jot është. Unë dal tek salloni, do rash vezët ti, po. Do rash vezët. Sa vezna duhet për këtë ëmbëlsirë? Themi 6 vezë, por më që uni kam të vogla këto, një ledelet e mia, unë do të vë 6 keni këtu? 6 i keni aty, po. Do të vë të 6-ta. Tashmë më tepër. Se kemi të vogla. E të vogla. Pra vezë. Oni këtë lutem shumë. Pra procesi fillon me... Më mërë një luledele në frigorifer. Po, kemi tjetër. Sepse kur thuet 6, dhe ne, aty është gabimi që ne duhet të cilësojmë 6 vezë mesatare. Mesatare. Dhe kur është për të këndaja, ja, po, me po. Vezë, vezë, ka me shumit. E do pak të numrin e vezëve. Do më thënë, qofte dhe të shtojmë një më tepër nga... E bën diferencën. Bën diferencën. Tu çfarë ke vënë? Atë shërbetin. Kam vënë shërbetin. Ja. Siç kemi këtë, këtu do marr pak edhe edhe gjalpi që e ke shpirt. Ne në këtë punë bëjmë marrim letrën, fshi, duart, marrim leckat. Unë nuk marr leckat, jam shumë e kompletuar sepse kam letrën rimet që mua më ndihmon në çdo moment. Ja, këtu dhe fillon receta revanis me nisështe dhe me shërbet. Dhe kjo është në kërkesë në ato që ka vetë një anvis para disa ditësh na e kërkoi, kështu që ne respektojmë kërkesën e saj dhe jemi duke e gatuar. Direkt anvisa që është duke na ndjekur, e respektojmë. Unë do të shtoj dhe vaniljen. Po. Pra vezën, sheqerin dhe vaniljen. Tani bëjmë një rrahje të mirë të vezëve që të tretet mirë sheqeri. Sheqeri tek vezë duket sikur i pjek, sikur piqen me njëra tjetrën. Nga prania e sheqerit dhe na duhet këtë proces që tjetë sa më i unifikuar. Deri sa të zbardhet pak, të zbardhet pak se puna e këmë shëstime. Sot janë bëshu beata. Po. Me të verdhën e ndezër si dhja. Po, ma të të kuqin e bukurit e unë batës, kjo është. Pra veza, po ta shikosh vërtet të verdhën e vezës bata, se të kishe dhe koncepti që vesha kishe, është sikur është e mundafsht, shkërqen si rezë dhe djeli. Edhe ti u përshtate, pra, qardo që vjen këtu në të rrëz, shkërqen si rezë dhe djeli. është ajo energia që ka rezja.
Edhe veza. Edhe veza ka legje shumë të madhe. Nëse ti konsumon një vezë në mëngjes, herët, sa po zgjohesh, në një energji për gjatë ditës. Do të shtojmë gjatë, të gjatë që unë kam tretu, të gjithë gjatë. Gjithasin? Të gjithë. Me të këtu të luem pak pare, me pjesën e mbetur të luem pak tavën. Pra dihet që recetat popullore të traditës, duke patur parasysh që nuk kanë shumë përbërës, me fakt përbërës mund të ndërtojmë dhe gatuajmë receta vërtet të shijshme, e rëndësishme është që ato pak produkte të jenë cilësore. Edhe një të lutë më një kese. Do të shtojmë mjellin, mjellin e kemi situr? Pra, këtu kemi një sështen. A, një sështen, pa shurin e një sështes. Kur temi shumë e situr, do thonë juve, që është shumë e situr një herë? Jo, unë e kam situr dy herë. E kjo e bën pak më të lehtë si komplësirë. Bën aerosjen shumë të mirë. Fakti që përdorim një seshte dhe jo mjell. Pra, e faktorizohë në mënyrën më të mirë. Pra, shtojmë fillimisht një pjesë të një seshtes. Sa mos kryojmë atë plurin, që të ngrihet pluri sipër. Pra, deri tani nëse anvisat e kanë përdorur mjeli në vënd të një seshtes, le ta përdorin sot ndryshe, për një lojë mbëlsire, cila është e vjetër, shumë tradicionale, dhe më duket se mjeli jep, bën, kryon një brumë më delikat, më të hollë. E një sekundë të regulojnë pak. Ska probleme, mbarojmë dhe në fund fare sistemoj me rimedin të. Dua, ok, shtojmë tani sasin tjetër të miseshtes dhe ndërkohë rendisim produktet, çfarë përdorëm ne për krimin e këti brumi, përfëmimin e këti brumi të unifikuar, revani me miseshte dhe shërbet. Kemi 6 vezë mesatare, 500 gram gjalp të freskët, 2 gota sheqer, 700 gram miseshte, 1 bustin vanilje, 1 bustin pluhur pjekës, shërbeti ka 500 gram sheqer, 800 ml ujë dhe një lukë çaj limon tos. Pra mund të jetë dhe një fet limoni nëse se keni limon tosin. Dhe limon tos, unë e kam të shtuar këtu. Receta jonë originale, ja, e ka këtu. Limon tos, si dikur, juar. Si dikur. E trazojmë pak që të tretet mirë gjdo kokër e sheqerit. Po, deri sa ne të keni, nuk kemi nevojë që bjen volumi, sepse ne s'kemi ndarë të vertat veç të bardat veç. Nuk është ky problem. Thjesht është ky problem që nëse është tasi ku ne kemi punuar, e na që ne kemi punuar është pak më i vogël, është ky problemi që nëse shteja fluturon. Po bëhet tretja shumë e mirë. E do keni një masë shumë të duhur. Të gjithë ato përthitet. Në fillim fare kur shikoni masa thua çfarë? Përthitet gjithë kënë seshte. Përthitet gjithë kënë seshte sepse është 500 gram. Dhe sa kemi në seshte, aq po aq kemi gjalp. Dhe me syrin e parë do thoni, pa ujë dhe pa qumësh, sikur ja ka fut kot Albana. Jo, jo. Anvisat e tradita asnjë nuk ja fusin kot. Janë gjithmonë tradit dhe kanë shumë shije. Pa përbërës, Shumë vezë, sepse janë beatat. Sigur e kanë ditur në visat e dikushme që beata është e dukura. Po, sa ngjyrë të mirë që mori. Po, shumë ngjyrë të mirë. Në basë të ndimon spatula për që është me madhe? Me lukë, ja. Kjo është me dukura. E gjithë masa tani, do të kaloj në kjo ishte përvanja do të piqet. Dhe që pararome që ka gjalpi që lëshon, edhe gjalpi lufra vërtet ka një aromë shumë të mirë. Në kujton e gjalpi po, më duke sukrave të fshatë. Tani, është momenti që ta pjekim, ta vendosim në furë për të pjekur dhe të presim të shtojmë shërbetin. Dhe tjetë njëra
e vakët tjetra më e nxehtë si ta kemi këtë raport. Shërbetin e ftohtë tani, sepse pra ta lëmë një anë shërbetin të ftohet. Dhe pasi të piqet, tani unë marr shpatullën tani. Po. E largon ta marr këtë. Sa ta krijojmë një lloj niveli mbi tepsi. Si që shihni, është një brumë jo fort i lëngshëm, i ujshëm, është i plot. Tani me pjesën tjetër merret Albana dhe... Në temperaturën e zakonshme që ne pjekim kekun, do të shtojmë edhe revanin aty. I gjithë kjo masja, del këtu. Pasi të piqet do ta ndajmë në do ta ndajmë në rombe. Në rombe. E do duket shumë e bukur, merr atë ngjyrën e kuqe. Me shpatullën me çfarë të doni ju? Mund të shtoni ara, mund të shtoni lajthi, por nuk është revani. Me ara, ha dhe revani me ara që unë kam bërë me miell, ka dhe me nisë shtë revani, ka dhe me pet. Ne do sjellim gjithmonë mënyrat e ndryshme të gatimeve tradicionale tek ju. Vazhdimisht pre sugjerimet tuaja, siç ishte edhe sugjerimi i zonjës, dhe në 180 gradë e vendosim për sa minuta, po them për 30 minuta. Nëse fura juaj është pak më e avasht, e çoni në 200 gradë. Dhe minutazh i aq. Me një kunj e kuptojmë që është pjekur apo jo. Është pjekur.